O shok, keshni sa dëni, bëni ai gore sa dëni. Kam lloj depresioni, kam probleme alkohol, kam probleme vetë. Keshni, sa të muni keshni. Ajtë se pja vdho besë, kom ja vëqu Zoti. O mocat e zeza, edhe veni me ngacmani. Veni më bini në qafë qketit. Se din ju që është me me qështu, me vujt për dikon, me desh dikon me zemër, e me hup kontrolën, se dini që ka ndodhë. Isholla ja vëqën Allahi, ju që po më keshni, ja vëqoftë Zoti. Kam bo se irë, më, kjo banesë myti. Kisha kum bo tesha, me që. Më kam bo se irë, që jam veç i kum kapi, kum gju këti, kum gju me tesha, me këtë qenë. Po lypi ai malia, mos u ka bo diku diçka më ka gju, që s'di që o bo, vlla, shejtani s'më pëshan në burr. E ju keshni, keshni, ja kënaqsha zemrën, të poni vllot juvin keq, një gjendje të poshtë edhe keshni. E inshallah ja vëqën Zoti edhe ju, o inshallah. E dini që, nuk e dini ju që do me thonë me konë që gjendje. Veç ata që e kam përjetue e din çfarë gjendje unë jam. Edhe dim pse ndodhi këto sene, dim pse pije, dim pse koje, e din krejt e din. Pse s'jo mirë edhe ju keshni, juve jav kënaqa shpirtin hasme vetmi. Allahu jav qoft, Allahu ju dënoft, ju që po më keshni, ju që po më ngucni, Zoti ju dënoft, ja Rabbi lani men. Ma keni pru shpirtin me dal. Ma keni pru, më keni pru vetë vetë.